μία πρωταγωνίστη. Do të fillojmë me një super fucking deklarot dhe konferencë për media. Ma në fund, pas shpërthimit të DJ Blondje, shpërthej pra, u qelë Pandora e kutia e Pandorës me Shamir. Unë i shpërthej një video, një dy video në Insta, ku i thash Blondet dhe Reelit, bravo legenda që pra zënë realitetin. Macedonia bota dhe reagime në për gjithan dhe hejtë, më thëmë. Edhe, tu ma mojtë, do tu ma bo babla këse nëjtë bone, unë këmë menu që t'je me neve, ta tu ma bo që ma posh familjen që të... Dua të them një sen, që shtu shumë kja pun babla ka. Njerë, du një me hongërë me zveti, edhe mas njëna me rohë senet, ku dohet, në vend vetën. Qka keni dit ju krejt që kënoni rap dhe mek, me i maru muzikës që në e këmdojsht, këto asë ja kishë bo asë me Dava Blok, asë me Muarre Mameti, asë për dikosh. Gjemë cilë t'i këmë posë respekt, edhe për, me cilë të këna fojsh për shërë, që është hipovi vlog ashtë ku për lesh, apo këtën. Ti mi thoni sen, une nuk jam asë me legendat e njënit kra, asë me legendat e kra o tjetër. Babloka, unë jem legend vetë, po me mua betet që shtu pehan pazari Babloka, e keni bo muzikën hip-hop për krype kip, që 15 vjetë keni knu për talava vla ju, 2 kratë e keni privatizu, keni marë leki keni shirëm. Shtu që tash që përpushinu në mes vete bak, edhe vazhdojnë me dyqirat, Allah, qitë një senet se publiku e meritanë, Allah, e meritojnë anë atë dëgjust, fansat flakë të popit, me po që është ndodhë për një men, jo me ato fejkat të e support një tjetërin, Allah. Kaldë, nuk jeni, nuk është veç blonti, nuk është veç red boxi, krejt rren, men, në keni smu krejt për muzike një të borru, a në vete, qështu për hatë regu, po ju një fucking... La dika që e një dlo, cili treg dlo, ku i një këto? Tregu i gjelë për ta tregu i madhë. Nise andoni me mojt men dlo. Njëri banesa dhe kjera nuk ngjith kur. Kur nuk ngjith? Po motherfuckers dlo. Unë e kuptoj një djallë që është i ri, edhe që sa ka njës karierës që bënë muzik për gjemat. Po mi pos, fucking më konë idolë dhe ikon, i krej shqiptarve. Edhe me bo muzik, se që është të hanë pazari, shkëni më remetë një poshë familjen krej të remë. Fucking ladika, se në vete. Po si ju përshëndes, deklarata ime për shtëp. Hey man, we should come off the piano for a minute, man, and bust this crazy shit. Woke up quick at about noon, just thought that I had to be in Compton soon. I gotta get drunk before the...